Para u gëndjev në Morina, është treja mutë, pas taj është Lorian Meha, djallin besës, kryetarë që punën në qendrë sociale. Për të gjithë këta persona, kryetari i drenasit Ramiz Ladrovci po akuzohet se i punsojnë me të njofshëm. E këti të fundit nuk i bën përshtypje këto akuza që u bën ndaj tij. Po mundoni me zbulu ujtë nxehtë i zbulu në shmati. Për nepotizëm, ato e akuzoi Petrit Gashin nga iniciativa qytetare për drenasin. Bile, a i po thotë se Ladrovci pati ndikim edhe në punësimet në klubin Veronikeli dhe në ndërmarin pasrimi. Personat të cëti monitorojnë të konkurse janë të afërt me kryetarin. Është vetë kryetari që e zgjedhë atë komision. Asë njëherë nuk ka pasur transparentë. Lidhje familjare me tashmë të punësuarit në komun i pranoi edhe kryetari Ladrovci, por jo edhe akuzën për mos transparentë. Në çdo konkurs janë të lirë gjitha OJQ-t dhe institucionet tjera që dojnë me arë me monitoru. Madje, a i thotë se ata të cilëve i ulakuan emrat nuk janë të vetmit me të cilët ka lidhje familjare. Opozitarët i kom krejt, i kom edhe ata në lidhje familjare. Ushtë drenasi, pra, janë, gjithë janë, dhonet, mornet, kështu që familje i himit të tonë bashkë. Lidhjen familjare me kryetarin e konfirmoi edhe Lorian Meha, por thotë se nuk u punësua me ndikimin e tij. Djali e në vërtet dojë nëna, do më thonë relacioni është të mkaj djallë mesës. A kuptojnë, kjo është relacioni. Mirë, për shkak edhe për të kundër soj, do më thonë, unë konsideroj që ka marrë në bazë të meritave. Javën e kaluar, në media u raportua edhe për punësimin e vajzës së Ramiz Ladrovcit në Bankën Qendrore të Kosovës.